Ndjekim tani kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj merr pjesë në përurimin e tregut të ri të rrobave të përdorura në zonën e Selitës. Në ditët që kishte shumë diell dhe shumë vap, dhe ishte 40 gradë, apo në ditët që kishte shi, apo në ditë ftohta si sot, temperatura zero, apo në ditët kur trafiku rëndoi pafund, ishte komplet jo dinjitoze. Gjithë ajo vatër në Selit përballë fabrikës miellit ku as nuk shitej, as nuk bliej, aty mbietohej, mbietohej. Dhe sot bëhet fjalë për të kaluar nga mbijetesa ke jetesa. Edhe ajo që ka bërë Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Fondacionin Soros, Fondacionin Shoqërisë Hapur, është sjellja e dinjitetit të atyre që duan të punojnë. Ky është një komunitet që as po lyp, as po vjedh, as po abuzon njerëj, as po pengon njerëj, as po i bie kujt në qafë, do thjesht të jetojë, po të jetojë me dinjitet, jo në kushte mbijetese. Në ato kushtet spartane që ne kishim tek rreth rrotullimi i fabrikës miellit. Kështu që sot ju falenderoj gjithë me zemër fillimisht Fondacionin e Shoqërisë Hapur, Fondacionin Soros në Tiranë, mikun tim Andin, Aleksin që gjithashtu në Tiranë, shumë falenderit. Nuk do e kishim bërë dot pa përkushtimin tuaj. Edhe ky është një vend që shumë veta t'japin mend si bëhen gjërat, po shumë pak veta thon hajta bëjmë bashk. Edhe Fondacioni Soros është një nga ato komunitete që thot hajta bëjmë bashk këtë punë. Se ne nuk i dim gjitha gjërat, le themi rreth mënyrave më dinjitoze se si në botë janë zgjidhur problematika të tilla, ndërkohë që fondacioni është mbi 100 vende dhe ka eksperiencë, po nga ana tjetër fondacioni nuk di 100 yçlat edhe kumrit që ka Bashkia e Tiranës. Po bashkë ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Shumë falenderoj gjithë kolegëve të Bashkisë Tiranës, të tregjeve, të punonjësve social. Ky është një qytet që është bërë me 1 milion veta. Dhe sigurisht që ka një garë për të ecur përpara, edhe për të jetuar në këtë qytet me 1 milion veta. Dhe komuniteti rom dhe egjiptian prej shumë kohësh ka vuajtur një lloj përsekutimi, një lloj paragjykimi, një lloj stigme, edhe gjithmonë të lënë në periferi. Dhe më në fund ka ardhur dita ku nga 30 vite që mbaj mendun tranzicion, ku romi dhe egjiptiani ishte në periferi të shoqërisë, sot themi me të njëjtin dinjitet që ne trajtojmë çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë që jeton në Tiranë, që do të jetojë me punë ndershme, kështu do trajtojmë të gjitha komunitetet, përfshi dhe komunitetin rom dhe egjiptian, dhe më në fund, siç bëm në Shkos, kemi dhe në Selit një vend dinjitos, ku ne nuk shesim tokë, ku ne nuk shesim baltë, ku ne nuk rrim në shi, po kemi një ambient i cili për një vit do të jetë pa asnjë kosto, pa asnjë pagesë. Edhe pse pagesa është modeste, po është një mënyrë për të dhënë një mesazh dhe për të thënë ne do shesim mbi një teskë, ne nuk do shtrihemi në tokë, ne nuk do provojmë rroba nga toka, ne do respektojmë higjienën se jemi akoma në një betejë me pandeminë dhe do jetë falas për një vit si një mënyrë për treguar që ne duam të japim të njëjtin respekt çdo komuniteti, çdo qytetari që do të jetojë me djersën e vet, me punën e vet edhe me mundin e vet. Nuk mund të ri pa adresuar disa thagma që thuhen në Shqipëri për Fondacionin Soros, për George Soros, për Alex Soros. Po të ishte teori konspiracioni që këta rrinë vetëm e të fortët e me qeverinë edhe bëjnë loj-loj kulisash, ne s'do ishim sot këtë tregurom. Qa nevoje ka një nga njerëzit më të pasur të botës të meret me tregun e rrobave të përdorë? Ska si nevoje. Përveç bindjes dhe besimit, që siç jeton mirë vetë, sa të kesh takat, sa të kesh fonde, sa të kesh rjetë, sa të kesh stafe, sa të kesh mundësi, të ndihmosh që dhe të tjerët jetojnë mirë. Dhe kush beson këto teori konspiracioni, që këtu Fondacioni Soros bën këto kulisat, ndaka kufit, e u merka me këto heqje vënjen në pushtet, duhet jetë komplet i marrë. Unë mësova anglisht të Fondacioni Soros, unë mësova debatin, e morëm Chelsin e kryqytetit europian të rinis, nga Lituania, dhe takova çuna dhe goca, që i njëja nga programet e debatit, kur unë isha gjimnazist, këtë Sami Frashë, ku rjeti i Fondacionit Soros, në mësoj orë si të flitet në publik, si vjet në rolin e tjetrit, të kuptosh dhe tjetrin si mendon, dhe debati më mësoj të kuptoj orë, shife dhe nga ana e tjetrit, për qa është konspiracioni këtu? Dhe sot, apo dje, kënaqësia e madhe që ti shkon edhe në një vend tjetër, në afër Arktikut, dhe takon çuna goca që i ke njohur në gjimnaz,
Nga ky fundacioni Soros që na mësoi se si debatohet, se si respektohet tjetri, se si mendimi ndryshe nuk është detyrimisht mendimi i armikut. Thjesht kshu e shef personi tjetër. Dhe po tishte që fundacioni Soros merret me kulisa, këtë do ishim bulevard, do ishim kryeministri duke bërë këtë bisedë. Po sot jemi për të ndihmuar pjesën më të vuajtur të shoqërisë, pjesën më të diskriminuar të shoqërisë, pjesën e shoqërisë që është përbuzur gjithmonë dhe më në fund sot po japim dinjitet. Po tishte që fundacioni Soros, e George Soros, Alex Soros do bënin milionat këtu. Do kishte zbuluar dikush tjetër përpara nesh. Këtu nuk është për të marrë, këtu është për të dhënë. Ndaj dhe ky është një kontribut për të dhënë nga Bashkia e Tiranës dhe nga fundacioni Soros për pjesën më të vuajtur të shoqërisë tonë, që janë komuniteti rom edhe komuniteti egjiptian. Ndaj dhe do doja shumë që përveç se të hapim këtë treg, të japim edhe këtë mesazh. Se ndonjëherë flasin më shumë ata që gënjejnë se sa ata që thonë të vërtetën për një punë që bëjnë. Në sa herë që fillojmë një punë, thotë do bëhet pallat. Jo, më do bëhet tregu. Sa herë që fillojmë një këndë lotrash, do bëhet pallat. Jo, më do bëhet një vend që të lozin fëmijët. Patjetër që do ketë pallat. Patjetër. Tirana u rrit vetëm vjet me 32.000 banor. 32.000 banor. 32.000 banor, mesatarisht nga 3 vetën apartament, janë 10.000 apartament. Janë 10.000 apartament. Do më çfarë do bëjmë? Do vëmë traun selit, do themi që nuk do hyjë më njerëj nga rruga e kombinatit. Apo do vëmë traun kashar, s'do hyjë më njerëj nga jugu dhe veriu i Shqipërisë. Do vëmë traun në Krab, s'do vi njerëj nga Juglindja. Do vëmë traun në Dritas, të Zallherit, themi s'do hyjë njerëj nga Kamza. Si i bëhet? Nuk i bëhet. Thjesht kjo duhet përballur. Dhe për sa kohë që ne arrim në 1 milion veta, të ruajmë intimitetin që kishte qyteti, edhe kur ishim 150.000 veta, 170.000 veta, vitin 91. Pra të njihemi, të bashkëpunojmë, të ndihmojmë njëri tjetrin, të ndihmojmë ekonominë lokale, të blejmë, edhe sot në fakt një nga temat më të rëndësishme në botë është riciklimi, përdorimi i mallit disa herë, përfshi dhe i rrobave. Sot industria e modës ose rrobave është industria që ndodhet më shumë. Ndot më shumë me kimikate, ndot më shumë me mënyrën se si prodhon, ndot më shumë me tekstilin që hidhet. Kjo është një mënyrë riciklimi. Dhe dashur pa dashur, kush blen rroba vintage apo second hand apo quani si doni, po kush e riciklon mallin, i ka kushtuar natyrës dhe qytetit ndotjen. Plera që hidhen pafund, që bllokojnë pusetat edhe që japin një problematik të jashtëzakonshme për qytetin. Kështu që sot dua që unë e di që kush e komenton këtë dhe thotë, ja, kjo po bën reklam. Po pa tjetër që po bën reklam. Për komunitetin rom dhe egjiptian, kush do të ndimoj, nuk është lëmosha ndim. Nëse dikush mendon që e zgjith hallin tek makina duke dhënë një 200 lekësh, nuk e zgjith. Për kundrazi, ata fëmijë e bën rob të rjetën të lypja, që mos shkojnë në shkollë, që mos merret me një punë, që mos fitoj lekun e ndershëm. Kush do realisht të ndimoj, e ndimon komunitetin rom dhe egjiptian, duke shpenzuar aty ku ata po punojnë me dinjitet e me ndershmëri. Ndaj dhe sot e kam një kënaqësi të jashtëzakonshme që t'jap 3 licencat e para në mënyrë simbolike. Këtu janë 100 licenca. Pra nga 95 tregtar kemi shkuar në 100, pra dhe jemi rritur pak, sigurisht edhe kur orat shtohen, do shohim dhe mënyra kushdo që të modifikoj tezgën e të ketë hapësirë për më shumë reklamim, por unë besoj që sot i kemi dhënë dinjitet atij që shet, i kemi dhënë dinjitet atij që blen, i kemi dhënë dhe dinjitet atij që thjesht kalon dhe shikon një hapësirë që aty do bëhet një baçë me lule, ndërkohë që këtu kemi një mundësi që mbi tokë. Unë i di këto historitë e portaleve, edhe i di dhe përmendsh sa ma vë gjobën çdo portal. Se mbasi të bëjnë një lajm të keq, thon vllai, po do që mos të çajmë me bashkin, një apartamentu, unë s'kam çelsa apartamentesh, kam xhepat bosh. Çelsa apartamentesh të jap këtyre jeta zhgallate, gjithë këtyre gjobaxhive nuk kam. S'kam. Dhe nuk e aplikoj, se po e bëra njëherë këtë institucion e gjobës, ajo kthehet në standard për qytetin. Unë nuk besoj të ka institucion. Ajo që unë besoj është që ti, nëse do të ndihmosh dikë që është nevojë, mos i bëj fotografi duke lyp. Po thuaj ajde shit në treg. Nëse shikon një gjysh apo një gjyshe që është shtrirë në trotuar, ndihmohet ngrihet dhe thuaj djalit vet nga kafja përballë, mos i bëj foto për portalet. Nëse ke realisht mall bio, kemi 11 tregje. Nga kombinati deri në shkollë. Nga ndroqi deri në kashar, nga kraba deri në zallher, për të shitur. Nuk është për portale, nuk është për klikime kjo, bëj foto edhe nxira. E para punës se unë nuk e haj gjobën, se s'ka ndodhë 6 vjetë, s'ka për ndodhë në jërë. E dyta, se nuk e ndimon njeriu. Merë ca like aty, për nuk e ndimon njeriu. Kjo këtu e ndimon njeriu. Kjo treg e ndimon njeriu. Kjo
Kjo është diferenca. Ndaj dua shumë që t'i ftoj gjithë qytetarët. Kush ka mundësi të hapi fjalën dhe thotë që ne kemi një komunitet mrekullueshëm. 100 familje rome dhe egjiptiane që jetojnë me dinjitet dhe që bëjnë një punë në fakt që qytetit i ndihmon duke ricikluar rroba që mund të vishën 2-3 herë, që pastrohen, që higjienizohen edhe që pastaj mund të përdoren prapë. Dhe nëse do shpërndajmë gjithë fjalën, kjo është agjencia më e mirë e marketingut. Pse do merremi ne me portale që vënë gjoba? Kur ne thjesht duke hapur fjalën dhe duke reklamuar këtë komunitet, i kemi bërë marketingun më të mirë dhe më dinjitos komunitetit rom edhe egjiptian në Tiranë. Kështu që dua të jap këto 3 certifikatat para bashkë me Andin, me mikun tim, ku shumë vete e kanë kompleks këtë punë e fondacionit Soros, unë kam krenarit madhë me të ndrejtë, sepse them, vetëm ai që punon shahet, e keni vënë re njëri shahet që s'punon, me një që është përtac, me një njëri që nuk zgjohet, me një njëri që s'ka bërë kur mirë, mere dikush, këtu po punove, po ishe suksesshëm, po ecë për pare, me ty do mere, se nuk mere njëri, kështu që kur këta meren me mund, themore, po meren me institucionin që punon, me Bashkinë e Tiranës, kur këta sulen fondacionit Soros, them, po kuj do i sulen? Do i sulen diku që bën mirë, se diku që bën keq, ose diku që s'ndihet fare, se ka njëri refene. Kështu që unë e kam krenari që identifikohen me fondacionin Soros, dhe dua që Andi t'japi certifikatën e parë, e të ftoj dhe Dorin për certifikatën e dy. Mirela Berisha. Mbështetjen e Zotit Erion Velia, që dashuroj shumë e du fort, edhe Zoti ta bekoj. Faleminderit. Po më shpirt. E falenderoj Erionin edhe Bashkinë e Tiranës. Shumë faleminderit. Edhe Andin. Shumë faleminderit. Doj që më kryetarin e Bashkisë Tiranës, Zotin Velia, dhe zona e Selitës, tek tregu i robave të përdorura. Kam bajtur fjallën e tij, shkojmë në një tjetër hapësirë publicitare.